dashi është ai në cilën hap padyshim sigurisht se renditen dhe si shenja e parë. Po çfarë parashikohet pikërisht për këtë shenjë? Është një ditë e mirë për të kaluar kohë cilësore me të dashurit tuaj. Kushtet financiare do të përmirësohen dhe do të jenë në rritje të ardhurat tuaja. Për sa i përket shëndetit, do të vinë re disa rezultate pozitive. Lajmet e mira nga shefi juaj mund të parashikohen. Është një ditë e mirë për të përballuar sfidat e reja, sepse do të qëndroni pranë detyrave tuaja. Mirë. Shkojmë në këtë moment tek Demi, le të shohim se si do të jetë dita sot për këtë shenjë. Demi, është një ditë e mirë për të nisur një projekt dhe një praktik të re në rutinën tuaj të përditshme. Do të shpërbleheni për përpjekjet e kaluara, kujdes nga harxhimi i tepërt i parave sot. Duhet të qëndroni miqësor me të gjithë personat që ju rrethojnë dhe gjithashtu do t'ju duhet pak kohë që të përshtateni me situatat e reja të cilat do t'ju vinë. Çfarë parashikohet për binjakët? Jeta juaj personale ka të ngjarë të përparojë dhe do të merreni disa lajme të këndshme nga një anëtar i familjes. Mos u dorëzo dhe mos ndrysho drejtim kur je kaq afër vijës së finishit. Jini të zellshëm dhe suksesi do të jetë juaj. Kushtet financiare do të përmirësohen, ndërsa disa çështje të zemrës mund t'ju shqetësojnë sot. Shpresoni për më të mirën tuaj dhe jini pozitiv. Gaforja, sot duhet të ketë kujdes me paranë, pasi ju mund të mbeteni pa para për shkak të një dalje të papritur dhe të paplanifikuar nga ju. Jeta juaj personale do të fitoj forcë, mund të përjetoni presion mendor nga lodhja sot. Shmangni lidhjen e ndonjë marrëveshje me shkrim sot, sepse mund të gaboni. Niveli juaj i energjisë duhet të jetë i qëndrueshëm, pasi gjithashtu mund të planifikoni një shëtitje për shembull për të marrë qetësinë që ju duhet edhe që të ndiheni mirë. Kjo ka qenë edhe parashikimi përse përket gafores, një shenjë miqësore her pas here shumë e dashur për shenjat e tjera dhe e cila ndonjëherë të gjitha planifikimet që i bën me zemër. Ermal më trëmbe, thash kush më erdhi. Tha që shku që ka ardhur, ka ardhur komshia ka sjell kafe. Vërtet në isolën? Po thot vetëm për ty kam thot për bonën nga që kishte dëgjuar që kishte pirë një që herët. Po. E tha mos i bën dëm gocës. Ah, çfarë aroma. Ja bërë reklamën, komshiut. Faleminderit komshin. Okej, okay, mirë, më udhëhiq tani se jemi tek po jemi po kuj te Luani mo, o Luan. Shkuam te Luani ka shpejtë. O Luan. Ka shpejtë Luani. E po të lutem shumë hajde. Tani. Sot do të jeni në humor shumë të mirë, po, u kuptua. Mendimi juaj ndaj jetës së të ardhmes do të jetë i dobishëm. Zgjedhjet që do bëni sot do të kenë implikime të gjëra që mund të ndryshojnë jetën tuaj në mënyrë dramatike. Pra, merrni çdo vendim me mençuri. Rrethanat financiare mund të mos jenë aq të këndshme sot, por mbi të gjitha, ajo çka duhet të keni parasysh është pikërisht aspekti shëndetësor. Parat gjithmonë mbani mend, shkojnë e vijnë. Virgjëresha, jeta e dashurisë mund të jetë në rrezik sot për shenjën e Virgjëreshës. Kaloni pak kohë me familjen tuaj. Kjo mund të jetë e dobishme për jetën martesore. Do të jeni të ngarkuar me më shumë përgjegjësi, por vështirësitë tuaja do të marrin fund së shpejti. Ndaj mundohuni të mos stresoheni shumë. Kushtet financiare do të përmirësohen pasi paga juaj mund të rritet së shpejti. Sa zilik të kjo e fundit. Ky është lajm. Ky është lajmi. Okej, shkojmë njëherë ke peshorja. Shkojmë. Hajde ta shohim çfarë parashikohet për ditën e sotme. Sigurohuni që të vendosni këmbën tuaj në fushën e duhur, qoftë profesionale apo akademike, sepse ky është themeli i së ardhmes tuaj. Do të jeni të bekuar të keni një partner mbështetës. Nëse do planifikoni të ndërroni zyrën ose shtëpinë tuaj, rishikoni këtë vendim, veproni me zgjuarsi dhe reagoni vetëm nëse ju kërkohet një gjë e tillë. Akrepi. Patjetër, do shkojmë në këtë moment tek akrepi, tregoni të kujdesshëm me shkresat sot dhe lexojini mirë atë çka bëni. Pasi
do të jetë një kleçk e cila mund t'ju sjellë probleme. Vendosshmëria dhe integriteti juaj ndaj punës suaj sot gjithashtu do të shpërblehet. Ka të ngjarë të merrni një lajm të mirë me një telefonat. Kushtet financiare dhe shëndeti do të jenë në favorin tuaj sot. Ndaj akrepi pret të marri lajme të mira dhe do të ketë të gjitha kushtet në favorin e saj apo të ti, me gjitha të duhet të keni kujdes nga kjo kleçka e vogël e cila mund t'ju sjellë pak problem në punën tuaj sot. Duhet të ketë një përqendrim maksimal shigjetari sot, sepse pas ka me patjetër të domosdoshme të marrë disa rëndësishme, disa vendime të rëndësishme në jetën e tyre. Shpirti juaj binjak mund t'ju habis me një surprizë të këndshme këtë mbrëmje. Nxënësit e kësaj shenje mund të ndihen të stresuar sot. Në planin financiar të rriturit mund të kenë disa vështirësi, ndërsa aspekti dashurisë është gjithmonë në krahun tuaj, sidomos sot. E nga ana tjetër, Britsjapi duhet të ketë shumë kujdes me anën emocionale, sepse do të ketë një takim me një mik të vjetër i cili mund t'i sjellë kujtime që do t'i japi turbulencë. Ndaj dëgjojeni me vëmendje dhe zbatojini. Britsjapi, njerëzit që doni mund t'ju keshkuptojnë sot emocionet tuaja. Një takim me një mik të kaluar mund të ndodhë sot, por diskutimi jetës suaj me të mund dhe të ngjarë ta përkrahësoj situatën sot. Të dashuruarit do të shprehin ndjenjat e tyre ndaj njëri tjetrit, këtë mbrëmje do të dilni për të shijuar një event. Shëndeti i juaj do të jetë i qëndrueshëm. Unë nuk po i referohem fare ujorit. Mund ta lexosh vetë. Okej, kushtet financiare do të përmirësohen. Ky është lajmi i parë i mirë. Do të merreni me disa aktivitete interesante, shëndeti juaj kërkon pak pushim sot. Mund të mos jeni në gjendje të përballoni dhurata të shtrenjta që mund t'i bëni vetë sot, por shmangni ato dhe kërkoni opsione më të lira. Do të jetë një ditë e ngarkuar dhe e mirë në fund për ju. Ermal, dje... Shmang dhuratat vetës. Po, dje kam klikuar në për të blerë diçka, ku me thënë të drejtën, më shkoj syri, më shkoj dora dhe klikova tek ajo më shtrenjta, kështu që unë sot po e pres të më vjen. Edhe ta ka thënë dhe horoskopi. Kujdes leku. Mos e hidhë. Mos e nxjerë. Hajde, dhe shëja fundit që kemi. Okej, tani në këto momente të shkojmë të shenja fundit e zodiakut, ku vinë gjithmonë peshqit për ta përmbyllur më së miri parashikimin e horoskopit. Peshqit, është mirë të nisni ditën me një ndjenjë shpirtërore. Dita duket se është mbushur me mundësi, jeta juaj personale ka të ngjarë të fitoj forcën dhe forcën profesionale, e cila do të jetë e qëndrueshme tek ju. Për studentët është një ditë mjaft e ngarkuar, çështjet që lidhen me shëndetin dhe pasurin ka të ngjarë të kthehen në favorin tuaj sot. Kështu që edhe parashikimi i peshqve sapo ka mbaruar, kemi sjellë tek ju parashikimin e horoskopit me 12 shenjat e zodiakut. Në përgjithësi, majsa kuptuam, do të jetë një ditë e ngarkuar për disa, nga ana tjetër do ketë ngarkesë emocionale, do ketë ngarkesa në punë. Shëndeti e rëndësishme ishte që ishte i qëndrueshëm për të 12 shenjat e zodiakut. Dashuria her pas here ishte pak, do të cili ngjyra emocionale, takime me mish tuaj të vjetër, të cilët keni kohë pa i takuar.